Live from Tirana. Live from Tirana. Un kam nonën e kësaj pune. Ervin Kurti, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje Albana. Vetëm ti mund të më kthejmë nga pushimi dhe të vije këtu Albana Radio, po e bëra me kënaqësi më të madhe. Je shumë i mirë, faleminderit. Ti dhe Top Albana Radio. Patjetër, kemi këtë për zemërsinë tonë. Po normal. Po si je një herë? Në përgjithë jam pak i lodhur, sepse ka qenë një impenjim shumë i madh tek programi në Top Channel, por gjithsesi tani po markohen që të pushoj. Së mos të jam vëmë në ty nga pas. Po dhe të më vijen nuk do të gjenë asgjë. Nuk je tradhtar kështu. Ja. Kjo është më e keqja ime. Që jam besnik më shumë se ç'duhet. Do të thësh është bërë keqe kjo punë. Po, halli madh. Halli madh më besnik. Një mjekësa ime më tha, më që se jemi tek pjesa e bimit çik sugallat. Patjetër. Ka magazin halli madh me këtë sonat. Po pse më i thash unë më më tha. Me bot vështirën, pse më dori basteja unë, me bot letën thon. E di gjenke. Edhe pa, çat bëjta sot të mesme në art, indiferenca e çmon teatrin. Po një indiferencë budallaqe, një indiferencë me nivel, një indiferencë që të luash, një indiferencë që të jetë dhe të thelbën dhe të tharmën. Se loja është e bukur Albana. Ekzekutimi pasaj është njësoj kudo. Loja, ajo mënyra që e lëpaksin, bën sikur të ngel hatri, del, eksperon, bën, është gjë më e bukur. A? Dhe kjo është gjë më e bukur edhe në verë. Ke shumë të drejtë në fakt, sepse ka një tendencë, sidomos fjala toxic, që është bërë kaq e famshme, duket sikur e ka shpikur Britney Spears, që mori dhe miliarda klikime tani në Spotify, u fut në atë klubin. Por duket sikur ky është një trend shumë i fortë dhe kryesisht fatkeqësisht anon pak nga vajzat më shumë, që në fillim ndoshta i bën këtë të vështirën, siç po thua edhe ti, por më pas shtohet interesi dhe fiksimi për të qenë sa më pranë ti ose sepse nuk e ka më atë vëmendjen e fillimit dhe bëhen të ngjitura. Mendon që kjo Albana, e largon? Më ke prekur në temën që un kam jo informacione, po jam duke bërë dhe doktoraturën tani sepse kam studiuar shumë dhe kam pasur disa eksperiencë personale për sa i përket. Unë bëj vetë seancë terapi aktualisht, jam antar i urdhës së psikologut dhe në janar së shkurtë un do të marr dhe licencën dhe do të hap dhun zyrën time dhe po bëj terapi reale me klient. Po përveç se kësaj kam pasur eksperiencat e mia dhe më është dashur të hy dhe të gjurmoj se si funksionon një lidhje toksike dhe pse shumë njerëz nuk e pranojnë dot që partneri ose partnerja nuk është ai që duan dhe për këtë arsye ngelin viktima dhe thon si u transformova kështu. Si kam mundësi që më reagoj kështu. Lidhje toksike kanë këtë pjesën e keqe. Pjesën e mirë është që ti takon njeriu që ti thua, wow, këtë mezi e kanë kërkuar, ai të bën për vete, është shumë fascinant, të tregon sekretet e jetës së vet dhe ti thua si ka mundësi që brenda një ore, dy ore ai më tha gjithë gjërat e veta, si mund aun të hyj në atë bot, në atë psiqik që çdo kush do donte vitet e tëra. Dhe pas disa ditësh ose pas disa javësh, kur ti fillon dhe jetën reale me këtë shkollë me pushime, ne do ta njohësh një person, to po ti them nga eksperjenca ime se po vetë vëmë të këtu të zetat. Po që janë shumë bukur këto se më pëlqejnë, janë gjëra shumë esenciale. Nëse do ta shohësh dhe do ta njohësh një person, ik me pushime me të. Dhe kalo dhe disa ditë me të edhe në periudhë të vështira, sepse në mirë edhe në të lumtur dhe ato të japin maksimumin e tyre. Ndërsa me pushime ti do kuptosh çfarë shihesh ka partneri ose partnerja. Dhe shumë njerëz në momentin që janë atë le të themi gëzimin e tyre apo në atë magjinë e fillimit, kur tjetri fillon të mos e të respektoj, kur ti i thot mos i bëj më telefonit, çaj e tjetër etj, ti fillon bësh toksike, si ti thua. Ky është njeriu që un kam pas në kokë dhe ti në të vërtetë nuk shikon realitetin, po shikon magjinë që ai ka lënë në fillim. Dhe ti mund të kalosh edhe 5 vjet dhe ti thua, si ka mundësi që ky është ai që kam në kokën, po ndërkohë që ai ty të ka bërë njeriu më të pavlerë. Kjo është lidhje toksike dhe prandaj edhe shumë ka bërë sholl. Po, prandaj edhe shumë goca kur janë në lidhje toksike që në mesazhe kilometrike dhe meshkujt sa kalon ta dish, meshkujt po kalove ka fjalia e dytë nuk lexojnë më. Dhe bën çu skip, që ato thon, "Oh, filloi kjo, filloi kjo." Dhe nuk duan të takojnë më. Ato bëhen më keq, bën sa i bën ato drama, çka bën ato gjërat në pushime, kush i ti që del me dashurin tim etj etj. Ti pa dashur nuk ka të bëj fare, se ka dhe njerëz intelektual, ka dhe njerëz me eksperiencë dhe me profesionistë shumë të mirë dhe kthehen toksik. Sepse kanë ulin shumë autostimën dhe ti thua si ka mundësi që unë transformova kështu ndërkohë që ai sillet shumë mirë me mua, sepse në të vërtetë ti nuk do ta shohësh atë. Ke në mendjen tënde fillimin. Ti nuk do të shohësh realitetin. Po mirë, ky është fillimi për çfarë është? Është për catfishing. Është një magnet
ku nëse ti nuk ke eksperiencën e duhur, do biesh brenda dhe me zor do dalësh. Nëse ti ke eksperiencën e duhur, ti luan me të në të njëjtën formë siç luan ai. Besoj, pra nuk duhet të ai për shembull është do dalje me shokët. Dhe ka lënë me ty. Dhe ti thua, "U, jam bërë gati do." Ai thot, "Okej, po dalim me shokët." Në vend që ti thuash, "Po ne kemi lënë bazhet e tjera." "Okej, po dalim me shokët." Ktu fjeton ti atë. Kjo është fantastike, sepse ai thot, "Ora se ma bëri mua kjo gjë." Pra ti duhet kesh edhe njerëz të tjerë edhe gjërat e tjera për të bërë përveç se të dalurit me partnerin, sepse përshmëritë më dha bëjnë që edhe ti gjithë të hapësirën boshë, s'ke sa bënë më, se ti ke ndullu gjitha. Edhe fillon pastaj bësh toksike, kur do ikësh, kur do flesh. Me iluzione të humbura. Po gjithsesi janë gjërat buka nëse do din të menaxhon dhe këto t'japin eksperiencë. Sa ndikon eksperienca në të qënurit ose jo toksik në një mardhënja dhe më pas edhe të tratosh? Albana ka njerëz që bëjnë 20-30 eksperienca dhe prap toksik ngelen. Sa shumë është të ngarkuar. Ka njerëz që nuk është mirë të thuhet jo nga ana psikologjike, por tani do e them si gazetar, ka njerëz se cilat vdesin dhe kanë shumë qejf që të bëjnë rolin e viktimës. Ka njerëz që përftojnë kënaqësi duke vuajtur. Ato e dinë që zota majë kur mbrapsht, por vetëm ideja që ai në një moment caktuar i kërkon falje, dhe ato thonë, "Wow, si më kërkoi ky falje mua, e bëra unë këtë," dhe prap sillet 2 ditë mirej dhe pas 3 ditësh fillon të sillet prap. Dhe kthehet në një rrjet vicioz. Pra, në shumë raste eksperienca të bën që ti të mos të afektojë kjo gjë. Okej, mos të ndikoj në psikozën dhe emocionalitetin tënd. Në anën tjetër ti fillon pastaj po njësoj, me të njëjtën dhe ti ke parasysh ku ne kemi rrethën ton aman se ti me çdo që njihesh po të njëjta drama ke. Kjo është ajo që ne. Sepse nuk do të ndryshoj, nuk do. Ka një ndryshim shumë të madh midis move forward dhe move on. Shumica e njerëzve thjesht bëjnë siguresin përpara. Kjo është ta përkthejmë edhe për dëgjuesit. Move forward thon, e kam haruar unë, të kam bërë atë, ndërkohë që tërkohës kam hap profile false dhe kanë ku është me këto modele të tjera. Kjo është move forward. Ti i thu vetes se po ecin, ndërkohë që nuk po ecin, se ti po e ke kemi. Move on është që ti të zhvendosësh, që të ecësh përpara dhe të fillosh një jetë të re. Nga pika A në B. Pa e këtyre kokën pas. Move on shumë pak njerëz e bëjnë. Po pse? Sepse njerëzit kanë shumë të vështirë të heqin dorë nga dhimbja, e kanë shumë të vështirë të heqin dorë se di pse? Sepse thon, "Un kam ditë një vit, kam investuar kohë, dëshirë, e mbas edhe para, edhe gjërat e tjera, si ka mundësi që un ta lë kaq kollaj?" Dhe nuk e kuptojnë që ajo nuk të jep asgjë në mbrapsht. Një marrëdhënie shëndetshme do të dëmtojë edhe më shumë atjetër. Albana, çdo gjë, edhe një tavolinë që të funksionojë duhet të ketë katër këmbë. Edhe një marrëdhënie që të funksionojë është edhe të japësh dhe të marrësh. Në momentin që ti vetëm jep, se ke parasysh që thon njerëz, nuk ka rëndësi të më japi dhuratë, nuk ka rëndësi të më japi vëmendje, vetëm mund të jap. Nuk funksionon kështu. Do vi një moment, sepse ti thahesh ja në mesin, po patjetër. Ti do japësh, do vi një moment, ti thua, "Po si do e mbushim këtë gjë?" Dhe ti fillon pastaj do të rrish në dhomë turkoz, pëlqen vendet e errta, perëndimet e diellit dhe ti largohesh nga njerëzit dhe kjo nuk është jetë më. Ti fillon pastaj bësh melankolike. Pra ky asocializimi nuk ka të bëj shumë atë që shitet nëpër platforma sociale, që thotë being a social dhe mos të socializosh më me njerëzit ose preferencë personale apo kështu. Jo, mos ta shpuzim ka konteksti në një pjesë caktuar, edhe kjo pjesa ku shumë njerëz rinë në breakfast date duan të meditojnë dhe jo, të. Jo, vetëm në këtë sens, po njerëzit që thonë nuk më pëlqen më të dal. Po vjen dhe me, unë jam një nga ato, por shumë që s'më pëlqen më të dal, sepse e di se si është procesi këto dhe dua të rri me veten time dhe e kam si rigjenerim atë pjesë para detit dhe në të vetmin time, por e dikur fillon kthehet shqetësuese kjo, ku në 7 ditë pushime ti 5 ditë rri në shtëpi dhe nuk del. Kjo pastaj nuk është normal më. Se dhe kjo është normale, s'është normale, është shumë personale. Po, domethënë në 7 ditë kur ti shkon në break të detit dhe rri 5 ditë brenda në shtëpi, mbyllur në dhomë dhe me dy tërë dhe dëgjon muzikë shumë të fortë, ka diçka që nuk shkon. E kupton? Mund të jetë fazë tranzitore, po nuk duhet të jetë më e përgjithshme. Mirë, këshillat e tjera do vinë vetëm pas pak, kemi një hapësirë publicitare, shndrojeni me ne sepse edhe gazetari dhe psikolog, edhe ndjekës çifte çka nuk je. Nuk i ke ndjekur, po i ke ndjekur kështu i ke parë. Ja ndjekën da Lili, un thjesht kam bër atë. Deduktimi në pjesën e profesionale. E ke transmetuar bukur tek ne. Mirë, kthehemi pas pak me Ervin Kurtin. Live from Tirana me Ervin Kurtin, flasim, diskutojmë pa ndalur. Aspekte psikologjike. Po si duan njerëzve këto? Disa nice është kur dëgjon nga eksperiencat e tua jetësore, si e zakonshme Albana, se sa ti mëson gjëra për veten tënde dhe për tjetrin dhe të mëson të bësh një njerëz më i mirë. Se ka dalë ky prezumimi, njerëz i mirë është që ti të jesh rehat në veten tënde dhe mos e gjykosh tjetrin. Po është shumë kjo është kryesore, sepse nëse ti je i lumtur dhe i rehat
vetë me veten, atyre një komponent më i mirë për shoqërinë, do të përcjellësh lumturi. Se nuk e arrim ndonjëherë, po ti më rahat. Reatia pastaj sill dhe disa copëza lumturia, se lumturia absolute nuk ka. Dhe në fakt nuk duhet të kesh, s'është normale të kesh lumturi absolute, se humbet dhe qëllimi i jetës. Qëllimi i jetës është gjithmonë looking for, vetëm të kërkosh. Është si miti Sizifit. Sizifi kur e ndjen lumturinë? Kur ngjitej, se ne kur ishim në shkollë të besme, thoshim çfarë është ky miti Sizifit. Gjithja është e bukur, procesi. Kur arriti pastaj tha, më kupton? Nuk i dham atë kënaqësinë që ja dha. Ky procesi ndonjëherë është më i bukur. Me rrugtimi patjetër, se destinacioni më pas kërkon every finish line is the beginning of a new race. Patjetër. Çdo fund është fillimi i një gare të re. Mirë, Ervin, pse është krijuar ky stereotip sipas optikës tënde, por tashmë edhe goxha inkuadruar në fushën e të zbuluarit të tradhtive? Pse është krijuar ky stereotipi që në verë tradhtohet më shumë? Po në verë nuk zgjasin njohjet, në verë nuk zgjasin lidhjet, në verë ka vetëm flirte. Unë e kuptoj që jemi pak të zhveshur në verë. Po ndikon shumë kjo, Albana, sepse jemi qenie miqtore. Më së pari ne shohim tek tjetri pjesën miqtore, ndikon dhe shumë dielli, ne jemi mesdhetar. Dhe duke qenë mesdhetar, ndikon ai procesin e në kortekse dhe pastaj nxiten stimujt, gjaku lëviz më shumë etj. Dhe ti je më i predispozuar për të pirë alkool, dhe kur pije alkool e ke më të lehtë për të folur dhe për të flirtuar me një vajzë ose me një djalë dhe për të nisur një flirt. Pra je më i predispozuar se e ke vënë mendjen të saktuar nga hallet, problemet dhe shqetësimet. Mirë, po, ndonjë gjë tjetër. Mos i duket dhe shkurtër vera njerëzve që thon hajt se ikën vera, kalon 3 muaj në raport me të pjesën tjetër që jemi në punë dhe me impenjime të tjera, është e shkurtër. Edhe për këtë arsye nisin le të themi flirte të fuqishme dhe përfundojnë pasaj që nuk flasin më ose që nisen dhe lidhen në distancë, dhe tendenca për të tradhtuar është më e madhe sepse dhe hapësirat edhe le të themi kushtet janë më të mëdha. E ke përballë. Pra, nëse ti gjatë ditëve ke pasur në rrjetet sociale njërin që të shkruan ose dikë që ti shkruan, tashmë e ke live me bikini, kërcen bukur, o pi një koktejl, dhe ti ke më kollaj like për të çuar një kamerë dhe thua çoj një go koktejl, dhe tendenca e saj për të ta kthyer pozitivisht është më e madhe, fillon diçka aty dhe pastaj nis vetrathia. Prandaj është edhe kjo mania më pas që thon mos si çoni të dashurit në jug ose në plazh me shoqërinë. Si të duket ky fenomeni që çiftet e kam pak me skepticizëm për të shkuar me shoqërinë veç-veç, domethënë në plazh. Që ta dish, nëse do ta bëj ai të gjën, do ta bëj edhe kur është në punë, edhe kur është me vllajën dhe me babain, edhe ti nuk e merr vesh. Kjo që tendenca e këtyre vajzave ose djemve që gocat nusja po shkoj me shoqet, do di ngacmoj dikush tjetër, ajo nëse do e bëj edhe me shoqet, do ta bëj edhe me ty, edhe në krevat me ty. Kështu që duhet bie edhe pak stereotipe, lëre të jetin të lirë. Albana, me çka kanë thënë nga eksperiencat e tyre, sa më të lirë ta lësh partnerin ose partnerin, aq më në fajin dihet ai në momentin që është përballë një tradhtie. Më beso për këtë gjë. Pra, kur ti i shkruan partnerit, "Ore, më not ku je? Më çof foto. Më kam marrë malli për ty të shoh pak si je nxirr sot." Në fakt nuk do ta shohë si është nxirr, po do të shohë me kë është aty dhe shikon ndaj cep dore ose ndaj puthjes, ndaj thoj i lyrë etj etj. Sa më të lirë ta lësh ti djalin atë partnerin ose partneren, pra edhe të mos i shkruash, edhe thot, "Ore, po si s'kujtu kjo për mua? Më beso për mua për këtë gjë." Indiferenca ose të qeni ta lësh tjetrin të lirë e bën atë të ketë kohë për shokët. Flirti është normal, që do të ndodhi, dhe sa më shumë të flirtosh, gjithmonë me një lloj kufiri dhe ky kufiri e përcakton vetë njeriu, aq më shumë do t'i gruan ose burrin në shtëpi. Më beso, si thua, e kam yllat të më gatuan, më bën që ndjehem mirë, më motivon që të bëj punët e mia që e tjera. Më bezdis. Nuk më bezdis, do të thon. Po e bezdis, e thotë, aq shumë ka si më të mundë sa që do shkoj tek dikush tjetër që të bakte mos më bezdisë, dhe kështu fillon. Na, kështu fillon, a? Po. Ervin, kush tradhton më shumë, të famshmët apo të famshmit? Apo njerëzit e thjesht? Si duket? Si njerëzit e thjesht, si dhe të famshmit, të njëjtën zemër, të njëjtën ndjenja kanë. Jo, po, dal. Okej, okay, përbërja njerëzore, po. Po, kështu që ti besoj se e kupton vetë përgjigjen. Kaq mund të them. Mirë, a do të funksionojë gjithë njerëzit funksionojnë një saj? Funksionojnë. Patjetër, me dëshirat edhe me të gjëra në zonat e errët të tyre. Të famshët janë më të kufizuar sepse për shkak të profilit të tyre publik, po janë edhe më të kufizuar pse unë mendova janë më shumë mundësi, më shumë oportunitete. Nuk di nëse ti ke lexuar një lajm para disa ditësh ku David Zigjini në një intervistë që nëse dal me një djalë, gjithë njerëzit do ta marrin vesh që un kam dalë me të djalë, sa i do shkoj t'i thotë gjithëve. Dhe në fakt është e vërtetë kjo.
Pra, dhe, duhet të jeni shumë të kujdesshëm. Çunave dhe gocave për të rritur stimulin e tyre dhe le të themi fuqinë e tyre tek vajzat ose tek djem. Çfarë bën? Un kam dalë me Albanën edhe kam dalë me Albanën duke un kam ndërkohë që kam dalë me Albanën për një kafe, po të tjerat të ngjashme që duan të kenë një raport me të thon, un po dal me të sa i ka dalë me Albanën edhe tani ja ka nivela që ka dalë me Albanën. Nuk nuk është më se ti mund ta thuash për veten tënde, po ditën tënd tjetrën. Po e kuptoj, është dhe ti s'mund ta përdorësh këtë gjë, sepse ai është njëri dhe ka nevojë të dashurohet ose ajo dashurohet. Që çka ka një vërtet madhe te gjaja. Edhe si quhet në juridik kjo begatim pa shkak. Po pra. Po. Vetëm që do të marrësh pa pasni lë shkaku nga janë zakonisht kur të bien kumbullat për shembull. Do të thjesht që as nuk i të bien tek kopshti yt pa i dhënë asnjë vizmet. Do vizmet, po. Mirë, Ervin do të ketë një sezon të dytë programi shumë i ndjekur yti me Shkendën. Unë dhe Shkendën kemi biseduar paraprakisht edhe me detyruesit e Top Channel, do të kemi një sezon të dytë, po jo tani. Do të kemi disa muaj off sepse do të ristrukturohet, do të zgjerohet, do të rikonceptohet e gjithë, pam se çfarë donin të shikuesit e tjerë të tjerat. Edhe jemi duke e pa, kemi lënë të hapur. Kemi ca gjëra të tjera që përball, edhe Shkënda me gjërat e veta dhunt me të mia, edhe do të takojmë. A mendon që do ketë personazhe të famshëm? Ne tani kishim ne edhe tani kishim personazh të famshëm, por për shkak të tetë puntatës ne nuk e përfshijm. E kemi pasur edhe tani një personazh që do transferohet nëse do të ketë një sezon të dytë patjetër, se ata po them, janë ato pjesë të fenomenit. Edhe unë duhet ta cekë dhe duhet ta lë deri këtu, po që programi ka pasur si qëllim kryesor sensibilizimin dhe nuk kemi pas asnjë qëllimi tjetër dashakëqjes apo linçimin e asnjë personi të objektivit apo dhe të dyshuarës. Kemi pasur vetëm qëllim sensibilizimin që familja shumë e rëndësishme. Edhe nëse ndodhte rrahtia e këto, me kohën tënde, po nuk është le të themi gjë më e mirë ndarja. Por familja, shëndeti edhe komunikimi. Komunikimi është baza, Albana. E themi kështu kot, po e disa rëndësishme është komunikimi. Janë larguar shumë njerëz që janë distancuar nga komunikimi. Duhet të komunikosh. I bëjnë skip, Albana, ka shumë goca të cilat më thonë, "E, nuk merren vesh me dashamin tim, vetëm për të ulëret këto." Ne nuk e dim se si e ka pasur rrugtimin e vet. Nuk e dim çfarë fëmijëria ka kalu dhe nuk e di çfarë adoleshencë dhe çfarë hallësh ka. Kjo zoto që t'i japim të drejtë. Edhe anasjelltas, edhe gocat të cilët kanë pas një fëmijëri ose adoleshencë apo një rini të tyre me prindit e tyre, të një zonë të caktuar mentaliteti apo kuptimi, ai që e kupton ka barën edhe të ketë durimin që ta bëj marrëdhënien të funksionojë. Se po shikojmë shumë nga këto çuna dhe goca, "Oh, do rit merrem, un kam kohë, po ikën koha." Po ai është njeriu që t'jep ty dritën në shpirt, ai është njeriu që t'fal emocione. Po s'ke kohë ti për atë, po ke kohë për një ndeshje futbolli, për një birr me shokët. Po më duket ajo i jep kënaqësi Ervin. Janë të dembelosur. Nuk duan. Nuk duan. Nuk duan, i duan gjërat e gatshme. Nuk ka asgjë gatshme. Ka sill një pyetje tjetër, kam përshtypjen jemi në minutat e fundit të programit, por a ka sill mendon mungesë sa e dashurisë, shumë probleme mendore dhe psikologjike tek njerëzimin përgjithësi? Vetmia, mos të paturit, një dashuri të pastër. Do thoja që fillon që në gjenesje të familja, në momentin që prindi nuk ka komunikim me fëmijën, është ajo që pushoti si i vogël si ti zgjo, aty kanë një trauma e parë. Fëmijët kanë nevojë të dëgjohen dhe fëmijët e kanë të drejtën absolute që të thonë mendimin e tyre. E merr se merr ti parasysh, kjo si prind të takon ty për mënyrën se si duhet ta menaxhosh. Po ti prindi kur zot i thot fëmijës, pushoti si i vogël si ti zgjo. Fëmia është i barabartë që në momentin që konceptohet, që në fetos, aty fillon rëndësia e fëmijës. Edhe ty pastaj fillon të gjithë problemet e tjera. Thelbi është komunikimi edhe në familje dhe pastaj po kurse në familje do ta kesh as në partneritet. Ervina kënaqe sot. Faleminderit. Shpresoj që mos jemi bërë kështu që unë mundova të jepja shemë konkret se njerëzit kanë nevojë të mësojnë nga këto gjërat. Është shumë e bukur. Pushimet? Ku do i kalosh pjesën e vetur? Kthej, ëh. Do takohemi. Do vin, po, do vi dhe sa më kishat edhe miq të mi nga Amerika dhe do i takoj kthej. Shumë faleminderit dhe sezon të mbar besoj do shihemi e do dëgjohemi sërish deri në shtator. Nga kuzhina në dhomë qumit, do në banjo. Do në banjo. Tu është Top Channel kapsira këto do takohemi. Faleminderit edhe një herë. Mirë miqë dëgjues të dashur, jemi në fund të Live from Tirana edhe për këtë të hënë. Uroj që të kaloni një javë sa më të mbar. Dita e fundit e korrikut përkonte sot me ditën e parë të javës, e bukur kjo. Kalofshi sa më mirë Gjonit të Albana Radio, mos harroni ta shkarkoni atë aplikacionin zyrtar në App Store dhe Play Store për çën të fundit të updateuar me lajmet më të reja.